Dashumirish, mirë se vini në takimin e sotën për mes emisionit këndi i diskutimit, sot do të flasim për sfidat e arsimimit, e, si dhe mos në këtë fillim të vitit të rishko lorë, ku e, fëmijet sigurisht e, përbalë në ndryshimet të ndryshme edhe në, në këtë fush. E, për këtë tem dhe për shumë qështë të tjera do të flasim sot me drejtorin e institutit Edguard, dhe rinor që haja që është të mene në studia. Mirë se vini ndëruar. Mirë se vini ndëruar. Mirë se vini ndëruar. Mirë se vini ndëruar. Mirë tema të, të, arsimit dhe është në fakt mi emocional këj fillimi i vitit të ri shkolor për fëmijet, apo jo? Pa të shumë që po është emocional për në është emocional për prindit, po edhe për tër komunitetin, pasi që paracet një fillim të një procesi mësimor që është jetik në jetën e këtyre fëmive, mm -hmm. dhe është përgjësim dhe gjitha e, e neve për mja garantu një shkollim të mirë fill këtyre të rive, që të njëtëve të u konvertohet në, në dhe që ka që ndryshon njëtët të tyre në të ardhme. Dhe fillim një qdo gjëjë, rrë edhe i qështje së, së vitit të ri shkollor, ka shumë rëndësi, apo ja, jo? Pa të që po, dhe ajo që ka njëve shpesojmë shumë, është që këj fillim vit të jetë më ndryshë dhe më i mirë sa i paraprakit prakit, si kërse është njëta shprez vdjenë dhe gjithëherë nga viti në vit me synimin e mirë që ajo çka ofrohet në zënësve ta në tona në hmm. shkollat uh, tona me të vërtetë të jetë një mësimdhënie cilësore që bën ndryshimin e mirë në zhvillim akademik, kognitiv dhe mirëqenie të të çdo nxënësi. Në, në sartë... fakt sa sa ndikon një pushim ta themi kështu i gjatë veror e, të fëmija e, gjatë, gjatë kësaj kohë. Me gjithë se ndoshta dhe nuk rritën shumë në aspektin hmm. fizikë, mirë po, në qërështin e të menduarit, edhe mund të ndryshojë diçka. Zhvillimi i kognitiv i fëmijëve në këtë kohë, në këtë grup moshë, më mm -hmm. vërtet është shumë i shpejt, edhe kërkon një përkushtim shumë të madh të gjithëve mm -hmm. në mënyrë që me garantu që ai zhvillim ë uh, uh, është i një trajshëm mm -hmm. dhe vazhdon të ketë atë përkrahin e duhur sikurse edhe pritet në këtë rast nga institucioni dhe nga mm -hmm. nga prindërit a kjo periudha e gjatë e pushimit veror, pa dyshim që atje na kthehet edhe në një kohë më të vështirë të përshtatjes së fëmijëve mm -hmm. në këtë fillim shtator, andaj edhe kudo që shkon a, në çdo shkollë në këtë shtator e vren pak a, një çasje më ndryshe dhe një adaptim më të vështirë të fëmijëve, mm -hmm. derisa të njëjtit të futen brenda me, me plot të futëm me plot pasion për nda proceset mësimor. Dhe me, me qëfar në ndryshimesh uh, uh, konkrete e, uh, për balen uh, fëmijet gjatë këti fillimi uh, të, të vitit shkollor, uh, sepse e ndron klasën, pra ndryshojnë edhe lëndët, ndryshojnë shumë qka. Tash për grupë të ndryshet të fëmijve, Dhe... mm pa dushim që ndryshimi është i ndryshëm. Mm Dhe... -hmm. Uh, Nëse cilin rast, rikëthimi nga një pushimi gjatë, në një nivel më të lartë të arsimimit. Në një nivel të më të lartë arsimimi, të arsimimit, gjithmonë para një rrisi të cilën të një të mm -hmm. du të absorbojnë. Qof me përkrahje të mësim qof me përkrahje të prëndëve. Andaj pe ritheksoj këtë mm -hmm këtë rëndësin që fëmijët të mos jenë të vetëm në këtë rukëtim të tyre. Mm -hmm. dhe... Si në këtë fillim? Veçan është në këtë fillim, diri sa të kuptojnë kush janë preqëmëri, të kuptojnë kush është, uh, kush është ambienti për atë dhe në momentin kur ata e absorbojnë këtë informat, pastaj më të lehtë kanë edhe rrugtimin e tyre deri në ofrem të, dheri në ofertat të deri në ofertë asoj produkti e që në thelb është uh, dia e tyre konvertuar që shoh në si një notë e mirë atje ose një sjellje e mirë brenda klasës. Mm -hmm. Vlen kjo në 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 mënyrë më të theksuar për filoristët, për ata të cilët kanë filluar këtë këtë rrugtim tani këtë vit janë mira nxënës që kanë filluar klasën e parë përgjithsisht nxënësi nga pa pastaj nuk kemi edhe nxënës të tjerë që kalojnë nga mësuesja tek arsimtarët të te lëndë të tjera kemi nivele të ndryshme mm -hmm. brenda asimit arsimor në të cilat paraqesin edhe prit periuda më kritike, si mm -hmm. atje për fillo resenzënës dhe klasë dhe parë, që pa dushim para një sfid në vete, mm -hmm. për të me garantu... Më shumë emocionale, adept, për fillin. Emocionale, emocionale ekskluzivisht, për me garantu atë rahatin e tyre dhe atë sigurin brënda brenda brenda, brenda shkollës. Sa është kjo e rëndësishme, na dëshmon shumë në çdo klasë, na dëshmon çdo mësimdhënës se me sa vështirësi, po një të në të njëjtën kohë edhe me sa pasion mësimdhënësit ballafaqohen, dhe për kujdesin që këta fëmi të ndihën të sigurt në ambientin e, a, dhe, e rritë të tyre. Pa, dhe për shtatorit me lënd të reja mësimore, është e vështirë për fëmije të rrjedhëmisht dhe me mësim dhënës të rinj, apo me një numër më të madhë, mësim dhënës isht, si, si kurse është kalimi nga klasa e pesë në atë të gjashtën është të rëndësishme të akuptojnë që fëmit përrisisht janë super leta adaptu shumë. Mm -hmm. Po varët shumë ekosistemi, varët shumë që përkrahja nga mësim dhe shumë <të përkrahëja> mm -hmm. në vete. Qëfar përkrahja do të fërmë mësim dhe nësit në Ajo idealja as që ne vetë mm -hmm. shironim tash në çdo shkollë është një mosimdhënës se cili e bën mosimdhënia super interesante dhe atraktive mm -hmm. nxit interaktivitet dhe mbi gjitha nxit kurrështjen. Aty ku ka kurrështje të fëmijës për proces mësimor, pastaj edhe adaptimi është uh, super i lehtë në momentin kur fëmija e percepton një lëndë cimore, një mësim vendës, si të pa përshtashën, atëherë pa dyshim që a do të kitë atë ngecije qofë në adaptim, po edhe në përshtatim e lëndë mësimore. Pra, ka rëndësi të flitet për rëndësin e lëndës? Ka rëndësit. Ka në mësim dhëndësit dhe jo për parimet e ti lidhur me vlerësimin që në orën e parë? Ka rëndësi që gjithdo orë mësimore nga të bëhet super atraktive dhe interesante. Mm -hmm. Ajo që ka unë qëndësish besoj dhe vazhdimisht avokoj për ta shumë, është që gjithë ditë mësimurin, sistem mësimur është një betej në vete, është një luft mm -hmm. e mësi në dhe tërë komuniteti shkollës që me bo procesin mësimur super atraktiv për nëzënsit, në mënyrë që që ta nëzëns në, në marrë me qef në shkollë. Mm -hmm. Pra, kjo është taj suksesi që në gjukimin të me vlerësoj që kjo e garantën në shkollë. Kjo ardhja me qef në shkollë, është duke avancuar apo jo? sepse nuk është hera e parë që po po e përmend në këtë. Unë shpresoj shumë që të jetë si e tillë në shumë shkolla, por në një tën kohë jam i bindur që ka opsion uh, në zonën që për shkak të rrethonave brenda shkollës, qoftë mm -hmm. atje kushte jo të mira në klasë, në mësimë dhe nësë jo shumë të përfëshirë, uh, një ambient mm -hmm. jo shumë socializuës, pa dushim që kjo indikon edhe në... Qëka do të të, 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 të ambijent socializuës, edhe edhe kushtet jo të mira shkollore. Kushtet jo të mira, do të një shkollë e cila patyshim nxit uh, mungon në në infrastrukturë, mm -hmm. jo në infrastrukturë si hapësirë shkollore, po? po mungon në mjete konkrete në ose mjete didaktike. Mm -hmm. Pra në në tërat uh, arkitekturën e aktiviteteve që e bën një lëndë interesante. E kush kjo? Kjo një laborator i mirë atje. Mm -hmm. uh, kompjuter që garantojnë që ora e teknologjisë si informative pra është interesante. Pra mjetet cilët nuk te i kalohet vetëm me, me, me informim teorik. Një vërsh por... për keqardje që shumë lënë si vazhdojnë të ofrohen vetëm si teori. Mm -hmm. Vetëm si një ligjerat i komunikimi një traj shumë nga mësim të nëzënësit. Mirë pa jo që ka enzit ato atë kureshtin e fëmis, pa dushim është kur këto na kthehen në diçka të prekshme. Kur mm -hmm. nëzënësit atje Newtonit në nuk nuk i kërkohet të, më, me, memorizoj, mm -hmm. po i ekspozohet në praktikë se si bia atje mola dhe i bëhet shumë e prakshme, njëjtë për gjithë shka tjetër në gjithë do lëndë dhe në gjithë do fushë kurikulare. Pra, mm -hmm. në momentin kur fëmijët i bëhet, i nëzitet kërështja, aty produkti është shumë i letë, edhe produkti saj pa dushim është një dhja shumë letë e absorbushme për pe, pe fëmijës. Dhe Ambiente kjo është ajo social... që ka ambienti social është që ajo rahatia a, që në duhet të ndjej në klasë, mm -hmm. dhe kjo në, në kuptan, një ambient përkrahës në formë të loj empatie nga mësi në për në zënë pasaj nga bashkë më shësatarët me zveti. Unë mm -hmm. rikujtoj që në shkolla tona kemi një prezencë gëgjët e madhe të trajtave të ndryshme të dhunës, që o dhunë fizike, pa. që o dhunë a, a, psikologike, format të ndryshme të bulizmit, nga cmimeve, e të gjitha këto, që e vëjnë atë pikë pyetjen te a janë bien ti kush e garanton këtë këtë duhet ta garantoj institucioni arsimor në këtë mm -hmm. rast pra nuk mund ta etiketojmë vetëm tek mësimdhënësi por duhet të, po, të krijohet një kulturë e tillë brenda komunitetit të shkollës që mm -hmm. ofrojnë këtë për krahje pa ja hequr barën edhe prindërve normalisht padushum, e, në këtë rast kur po flas komuniteti i shkollës në komunitet të shkollës pa dyshim pjesë e jashtëzakonshme e e rëndësishme janë edhe prindërit të cilët mm -hmm. duhet të jenë të përfshirë në, në instalim të atyre praktikave, të atyre vlerave dhe, dhe bindjeve të mira, mm -hmm. uh, si kulturë brenda shkollës, që pas taj e njëtë atë në konvertohet atje se një ambjend shumë të rahat edhe për fëmijët. Flasim tani për, për disa sfida që e, i kanë shëqruar fëmijët vazhdimisht, e si në, në filimin e vitit shkollor është, që e mësimeve të reja dhe rjedhimisht edhe me detyra të reja dhe detyra shtesë kështu me radhë. Si e shihni ju këtë problematikë? Problemi i detyrave të shtëpisë është që të të njëjtat janë eksuzivisht një aktivitet shumë mekanik, pra nuk është që nëzisin diqka më shumë uh, se sa një memorizim ose rikujtim janë saj se qka është ofru uh, në, në klasë. Pra, pra është një vazhdimësi vetëm? është një vazhdimësi, mirë po nuk është që që një hapë më klasë shumë se sa ja që është të në klasë. Pra e kjo, përdej sa është mekanike, atëherë edhe rezultati i tjilë është shumë i, kufiz... mm -hmm. është shumë i kufizuar. Unë qëndësisht nuk besoj në, në, në detyra të shtëpisë, unë besoj mm -hmm. që Uh, dhe kur thoni kështu sesim, keni keni argumentim për këtë apo jo? Patyshim që po, unë besoj mm -hmm. që mësimdhënia duhet të përfundojë në institucionin arsimor dhe mm -hmm. kjo është ajo garancia që institucioni duhet të jap, pasi që ne vejim duhet të jemi të vetëdijshëm që jo të gjithë pranë të kanë kohën, jo të gjithë pranë të kanë kapacitetin mm -hmm. për me ofruar dhe jo të gjithë mund të japin informacionin, informacionin adekuat për moshën për e fëmijës. Grup mosha të ndryshme të fëmijëve në fusha uhum. dhe në lënd në lënd të ndryshme. Kjo është përgjegjësia e institucionit. Për kaq aktivitete në shtëpi me prandër do të jenë aktivitete uh, rikujtuese, po që nxisin pak përfshirjen edhe e, e prindrit në proces uhum. mosimor Pra, A do duhet kishte diçka edhe për prindrit, të një lloj trajnimi se si tu çasën fëmijëve e kështu me radhë? që po, mirë po pikë spari, në, vlerësoj që vëmendja duhet të ketë në ngritje të kapaciteteve të mësimdhënësve, mm, -hmm. mm -hmm. të ikimi ata të përgatitur, ndërkaq përndër të ikimi të ikimi të vëdësuar, të, mm të vëdësuar që jo gjithçka përfundon a uh, jo gjithçka përfundon me një notë atje, jo gjithçka në mm -hmm. proces mësimor është vetëm nota, mm -hmm. por shkon shumë më shumë se se as pasi... Me ka pasur përpjekje vazhdimisht sistemi arsimor në vendin tonë që të largoj këtë këtë idenë e vlerësa, nësimit. Nësat ende i kemi uh, vlerësimin diferenciali, pra me nota në sistem arsimor, mm -hmm. pa vëmendja në këthejet aty. E që nuk është i qëfar e real, po veç që kryon një farë iluzioni që... Pas taj kjo nësë është real po. është gjithashtu tem në vete, apo jo është... Exact, kjo që është, është jo besushmëria e vlerësimeve të brendshme që bënë në shkullat është, mm -hmm. është meta më e madhe e, e sistemi të arsimor. Mm -hmm. Nota mesatare në nivel vendi është jashtë zakonisht të lartë dhe që nuk është reprezentative mm -hmm. uh, e dije së vërtet të nëzënzve, të grupë moshave të ndryshme, nivellet të ndryshme. Dhe kjo uh, shqiet për mes testeve vjetore që mbana, apo jo? Kjo bëhës nga vlerësimi vazhdojshtë të testi... i brandë shumë ran... nga mësimë dhënësit mm -hmm. dhe vlerësime të jashtë që kemi nga testi arishmëris dhe testi mm -hmm. Jashme. Pra këto neve i quam uh, vlerësime të fëryra, jo statistikisht të besushme, pasi që si tila ku ndërshtoha në momentin e parë kur këta fëmi ekspozohë një testit të standardizuar në tërkëmtar. Sigur se ato është i kishon PISA, TIMS. Pra, në momentin kur dhije diqka e standardizuar si testim të kredibile, aja nga bën ndesh këtë vilerësimin në superlativ që e kemi brenda shkollave tona. Po, dhe që ka fletë kjo për nivelin e mësëm të nësëve pastaj? Kjo nga dhe shumë që, pa të në të tonë, kanë ngjecin në, në të arritura në uhum. krahasim me pritshmëritë për grup mosha dhe për nivelin e caktuar. Mirë po e njëti nuk është i përfacuar uh, saktësisht në vlerësem. Kjo të shmën që më si vlerësimin e kanë mund të kenë si përfacuar, uh, mund të kenë faktor të ndryshëm uh, në vlerësem që ndikojnë e që nuk janë ekskluzivisht të lidhra me uh, arritjet e rezultateve, mm pra një vlerë i përmbledhur, pra një vlerësim shumë subjektiv e që nuk është objektiv kashi rezultatet mm -hmm. të arritur nga fëmijët. Ishte pra edhe edhe koha e pandemisë kur vlerësimet janë bërë pothuajse kritikisht si përfaqësore. Koha e pandemisë na dëshmoi shumë, na bëri të prekshme atë vlerësimin e vërtetë që ndodh në shkollat mm -hmm. tona. Pra si çaj vlerësim si përfaqësor nuk është i kufizuar vetëm në nuk ishte i kufizuar vetëm në kohën e pandemisë, vazhdon të jetë edhe sot vite pas a dhe si till kjo është ajo çka duhet duhet të korrigjohet. Po. Dhe a ka në fakt e, një fëmijë kapacitet e, që ti përballoj edhe detyrat e shtëpisë, që të vazhdoj edhe në shtëpi të punoj lidhur me atë se çfarë kanë mësuar gjatë ditës në shkollë. Tash ata të gjithë fëmijët i përfundojnë detyrat e shtëpisë, mm -hmm. pasi që janë të imponuar të të bëjnë këtë veprim mirë po a, kush është produkti i kësaj a ka një zhvillim më të arritur akademik ky fëmijë si rezultati i detyrave shtëpisë? A ka një nxitje më të madhe kognitive në shkollë? E ka atje një plus më shumë në vlerësim. Po ky vlerësimi është ai iluzioni që duhet ta tekalojm mm dhe -hmm. vëmendja duhet të kthehet të, të kthehet në zhvillim të atyre shkasive dhe aftësive që në të vërtetë u shërbejnë këtyre trive që në aktivitete mësimore, në materiale mësimore në shtëpi, me prender që a, e, e rikëthejn kureshtin e fëmis, në zisin një antër interaktivitet mes prindit dhe fëmijës, e bëjnë kërështar edhe prindin të mësoj për lëndën, po nuk e kthejnë në diska mekanike, mm -hmm. ku imponohet edhe prindit edhe fëmijës, që për të bërë një tika tje që u plëcuan ka shfaqe, mirë po pandë një uh, impact të vërtet të këtë fëmijat. Mm -hmm. Dhe e, si vlerësoni ju mundësit në përgjithësi që ofrojnë shkolla tona për ngritje në intelektualet fëmijës? Ta shkolla tona kanë stagnim, nuk është kë mm -hmm. verdikt por një evidencë që në dëshmuar dhe nga vlerësime në tërkomtare. Pra, kjo është ajo e keqja e sistemit që për që mungojmë në cilësi, dhe mendja gjithëherë në shpërqëndrohet nga tema atira, me po shumë pak flitet se qka është duke u bërë për përmjësëm të kësoj të cizë. Unë mm. Në rikujtoj që së rezultatit... A është duke u bërë diçka si pas uh, ullumtimeve të ja. mm. Nuk është duke u bërë për diri cilësia nuk nga përmjësuhet në klasë. Pra, këtë mund të flasëm për përmjësime në legislacion dhe në dokumente, për diri aja nuk bëtë e prekshme për në në klasë, nuk konvertohet në një mësim dhe një më cilësore në mm. proces mësimor. Kjo është aja që ka neve nana dhe kjo është aja e rëndësishmja pasi që nëse kuvizojmë vetëm vetëm në debate dhe vetëm duke etiketu problemin, mirë po pa mm -hmm. kjo në kuptojnë që këta fmi vazhdojnë të ekspozohen një sistemi jotë mirë arsimor, i cili është humbje për ta. është humbje në vite, është humbje në karjerë, dhe pas taj të konvertuot kjo edhe në, në humbje në zhvillim ekonomikë, dhe në gjithdo sferë të jetës socioekonomike të këti vend. Dhe në kuadrë kësaj duhet të ndalem dhe, dhe gjojë të gjojë vlesimit tuaj si ekspert i arsimit edhe lidur me përmbajtjen e teksteve shkollore për këtë vit. A ka ndryshuar një qka, sepse gjithdo vit të dalin vrejtjet dhe kritikat që pas taj duhet të meren parasysh që të ndodhin edhe ndryshimet. Që keni vrejtju dheri më tani? Ndryshimet janë minimale dhe nuk do të vijen si tila për diri nuk kemi një ndryshim në tërsi të procesit të përzidhës të eksëve shkollore, të ngritjes kapaciteteve të autorve dhe të rëcëzëmve. Pasë që në fund të ditës, teksti shkollor është output i një autorit të mirë, i cili e, ka, e ka të ditur kurikullën. Pra, pa, mirë po aktualisht, kjo nuk është rasti. Pra kemi dhe shumë dhe si punoret, autor të, të cilë e zhvillojnë tekse shkollore, po që janë të paditur për kërkesat kurikulare, ose si janë të ditur si përfasisht. Pra punohet në sh... damas dhe në shumë shpejtësi e një tekst shkollor, mm -hmm. dhe pastaj kemi edhe resesent të cilët njëtit janë të paditur për kurikullën, dhe produkti në këtë rast tekst si shkollor, atje përfundon të jetë në shpërputhje të talja atje me kërkesat kurikullare, me rezultatet në zënit, andaj edhe Neve nuk është të befasishme uh, ku në shumë për bingarkesën e teksteve shkullore, mm -hmm. pasi që të njët ati te i kalojnë ato prishmëritu se kriteret për saktura. Që në fakt, disa më si dhe të rohen të marrin edhe materiale shtesë, që të përshtaten kurikullës. E që kjo dëdoja shumë të ishe edhe rasti që më si më mm -hmm. tante mos ku vizuan shumë në tekse shkullore, për këtë mm -hmm. vëkojnë pra, është përgjësia institucioneve që të garantoj tekset mira shkollore, mirë po të një të është përgjësi e mësimdhënësve të mos kufizohen në tekst shkollor, që të bëjmë mësimdhënjen interesante, të te kalojnë tekstin shkollor, të zhvillojnë, të hullonë tojnë, për të, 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 të materiale mësimore, mjetet kira muzimore të cilat e kompletuin pasaj një, pra, një orë muzimore. Pra, në fakt, a janë të lirë të, të vetrojnë edhe jashtë korikudës, jashtë po, të, jasht të rektekste? kemi mësim zënës të cilë të mirë, të cilët në është dëshmuar që punojnë për të te teksi shkollorë. Mm -hmm. mund të jetë orientuas për një ose dy tema, mirë, po përgjësisht ata shkojnë për te për të isaj. Mirë, do të fasim pas pak edhe për qështë të tjera, dhe do të rekëthemi që të vazhdojmë tutje me këtë bisedë ku do të mësojmë se si t'i motivojmë fëmijët më shumë që të mësojnë dhe të jenë aktiv në shkollë. Kthehemi pas pak. Dashumit që po shoshroni me emisionin këndi i diskutimit, do të vazhdem të utje biseden me Rinor Qehajen nga institutjet Guard, po flasim për qështje në arsimimit në vendin ton. E, indrur, tani do dohet ndalimi të qështja e, e motivimit, pasi e, shiet prej sfidave kryesore të, të kësaj kohet të fëmijet, si mund të ndihmojmë që fëmijet e, ta kenë më të letë dhe të motivohen më mirë për të mësuar? Motivimi i mirë vije për mësimzënje, vije mm -hmm. ekskluzivisht si rezultati një mësimzënje atraktive. Pra, e veçanërisht në kohën e të nëshme, kur këta fëmi janë të ekspozuar në shumë informata, mm -hmm. në shumë teknologji uh, në të cilën a, informata është super atraktive, shumë super letë të qashme, dhe më mm -hmm. ndryshë se sa procesim si Pra, një fëmija atje që është ekspozuar të një smartphone, është e vështirë vë më kthy vëmendjen me një pjesë teorike atje të për procesin mësimor. Mm -hmm. pra këtu na kthehet që motivimi është ekskluzivisht i lidhur edhe me çat nxitjen, kurrështin që fëmia duhet të ketë për procesin mësimor. Pra përgjësia mm -hmm. Pra porzisie, bie tek institucioni, bie tek mësimdhënësit që të përshtaten me këto trendet e reja të a uh, dhe këtë dinamikën e globalizmit dhe ndikimeve të ndryshme që kanë pa po, që kanë në jetën tonë socioekonomike, dhe të adaptojnë mësim zënjën për atraktivitet, të nëzisin tajimin e hormoneve që e bëjnë zënjën më të përshirë në proces mësimor, dhe kjo bëjt ekskluzivisht të para me parametra të mirë brenda klasës, e kjo përshirë një numër më të reduktuar në zënjësve në klasë, që i mundësanë mësim zënjësit më marrë <pixels Colin> me se cilin, që i mundësanë mësim zënjësit më, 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 më identifiku kush janë ata motivuesit ose indikator që po nxisin për motivim tek secili nxënës, pasi që neve nuk e kemi një përgjigje për të gjithë nxënësit për motivimin e tyre. Mm -hmm. Po më si në klasë ka prindin në shtëpi e ka, pasi që janë këta të cilët mund ta identifikojnë se kush është ajo që ka po nxit tek tek çdo fëmijë. Po. Në anën tjetër problemi qëndron edhe çështja që është e leximit, madje ma edhe e leximit të drejtë të të fjalive edhe nga nxënësit e klasave më të larta. A, a ka ndonjë strategji që që ju ofroni që fëmia do të nxitej që të merret më shumë, do të motivohet që të merret më shumë me çështjen e leximit. Strategjia kryesore dhe vetëm është ajo të promovuarit të lexurit më të shpeshtë në shkollat tona. Tër, mm Unë -hmm. kuptoj që jo gjithherë ky lexim promovohet në shtëpi mirë po gjithmonë dhe është e detyrushme që i njëti të promovuat në shkollë. Pra është e pa falqme që neve kemi shkolla të cilat mangoj në biblioteka. Kemi si mësimë dhe nësë që nuk oferojnë literatur të dur për vropë të dura. Pra dhe kemi shumë mësimë dhe nësë dhe kemi shumë uh, dhe, dhe institucionet në vetet të cilat uh, vazhdojnë të promovojnë literatur jo interesante, mm -hmm. uh, jo të përdicuar, literaturë të viteve uh, uh, që nuk përkojnë edhe me zhvillimit e fundit, që nuk përkojnë me nëzitin dhe koreshtin e fëmive, mirë po kemi shumë pak më si më të cilët uh, janë të përfshirë dhe promovojnë uh, ledzimin si pjesë e procesit të tyre më si Pra kjo duhet të ndryshojë dhe për këtë në nevojitet një strategi po edhe një përkushtim institucional që pikës pari me garantu uh, libra, tekste, për çdo çdo shkollë, në volume të duhur për çdo nxënës me tituj atraktiv dhe interesant që përkojnë edhe me kërkesat kurikulare dhe më rëndësishmja që institucionet të përkrahin dhe të rritin vetdijen edhe të mësimdhënësve dhe të strukturojnë brenda plan programeve mësimore prezantimin dhe të lexuarit të lexuarit si domosdoshmëri dë brenda sistemit Dhe fëmijët ndonjëherë e kanë problem që, që të kapen në një lëndë të caktuar. Zakonisht është, është matematika ajo problematik që që konsiderohet te fëmijët. Cili është roli dhe si mund të ofrojnë ndihmë prindrit në këtë drejtim që fëmia ta vazhdoi me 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 sukses edhe adaptimin me këtë lëndë tash lënda e matematikës, po përgjithsisht edhe shkencat, ëh, mm -hmm. kanë një keq perceptim dhe bindje të gabuar që janë të vështira. Po janë të mm -hmm. vështira pasi që fatkeqësisht janë prezantuesi të tilla në tekstet shkollore, në mm -hmm. plan programe, në orë mësimore. Mirë po, si matematika, por edhe shkencat mund të jetë super interesante. Po. Nëse mësimdhënësi i duhur din ta komunikojë dhe transmetojë të njëjtën lëndë në formë të duhur dhe të nxit atë kurreshtin e duhur tek tek çdo fëmijë. Në fund të ditës, ë nuk guxojna me leju tutje atë mësurit mekanik të matematikës që kemi aktualisht në shkollat tona. Dhe është ndoshta normale që fëmia një lëndë të caktuar të mos e ketë preferuar apo të të mos kapet lehtë. A mundet edhe prindi ta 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 luajë rolin e tij që ta ndihmoj fëmijën në këtë drejtim? prindi përveçse në shkollë gjithherë dhe jo vetëm të kufizuar vetëm se janë pikërisht prindrit pa. ata cilë të cilët paraqesin këto këto kërkesa Mir, kur po, fëmia nuk kapet për dot e rëndësishme është që të gjithë me kuptuar që matematika shkon për të mora vetëm si shkollë vjen matematika dhe shkenca këto së bashku ndikojnë në mm -hmm. sa të zhvillimin nxitjen e logjikës me ndurit kritikës në mm -hmm. fund të ditës një kalkulator në ditën e sotme ditë bën zgjidhje të gjithçkaje mirë po to algoritme, ato ndërlidhjet me ekuacioneve janë ato që nëzisin trurin të bëj lidhjet të tila dhe njëta të na konvertohet atje në zhvillim të legjik dhe zhvillim të mendimit kritik mm -hmm. në zhvillim kognitiv të këmija, të cilën na konvertan qatë formull, qatë ekuacion të mirë kuptuar në shkolla atje njësër të konvertohet në zhidhe të problemeve të ndryshme dhe në vend të punës pra, mm -hmm. kjo është ajo që të gjithë duhet, duhet të i arrikujtojnë vetës, pra Mm -hmm. matematika dhe shkenca të shkojnë për te qenit, uh, qenit uh, si lant. Është këtu e rëndësishme përfshirja e prindve, padyshim që po, sigurisht edhe në në çdo lëndë tjetër, mirë po, edhe një herë këtu duhet të kemi të strukturuar uh, këtë proces. Ne vende mungojm në informata të mirë fillta uh, nga institucionet arsimore tek prindret se kush janë bimfjalat e kërkesat kurrikulore kur që janë rezultatet në zënit për, për një të një lëndë. Për indit në shtëpi i bije vetëm një notë atje, një pesë dhe një katërshe, mirë po, të pak të janë ata prindë që e kuptuen që ajo katërshe dhe 5 pesë, i ka disa rezultatet në zënit të cilat supozohet të jenë të arritura. Mm -hmm. Dhe ka, i ka disa kompetenca të cilat du të jenë të arritura. Pra e, në bindjen time, kur prindë ti kënë të kjartë, ose kush është një kompetencë për x-landën, është një rezultat për ekslandën dhe të njëjta ti krahasojnë me notën, ata vetë do ta kuptojnë sa e fryrë është nota, dhe nëse në vërtet e tilla është reale dhe përfaqësuese e dijes që ata e ndjejnë dhe e prekin tek tek fëmijët. Mirë, flasim tani për ato probleme, ta quajmë kështu subjektive që ndodhin në shkollë mes mes fëmijës edhe mësuesit. Madje ka edhe edhe sulme fatkeqësisht të dy anshme si të menaxhohen këto probleme dhe ë e cila është zgjidhja më e mirë për të te kaluar kjo. Ja fatmirësisht ë në shkollat tona kemi struktura të brendshme të shkollës, ja mm -hmm. psikologët, sociologët jo në të gjitha shkollat, mirë po mm -hmm. të promovuara për të rekrutuar në të gjitha shkollat, po, pra, pa, jo jo kënaqshëm, jo kënaqshëm, po të cilat supozohet të ofrojnë atë përkrahjen se cilin individ brenda institucionit arsimor, të arsimor, përfi këtu e rëndëseshmja të përmësim dëndësit, në dëndësit dhe komunitetin e prendve. Pra të mos e kemi atë keqë pritëshmëri që psikologu uhum. i shkollës në shkollë është vetëm për në dëndësit. Psikologu i shkollë duhet të jetë për tërë komunitetin uhum. dhe i tërë komunitetin duhet të jetë i vedishëm për trajta të ndryshme të problemeve që mund të shfaqen në shkollë. Ajo që nga probleme të ndryshme, të dhunës, të bullizmit, të ngacmirë në shkollë, që jo mm -hmm. gjithar komuniteti është i vedeshëm që kush është problemi. Derisa nuk e kanë të kjarë që ka është problemi. Mm -hmm. e kanë të paditur se një fyrje më të vërtet është bullizim, atëherë është e vështi edhe për tyre me reagu këndrejt bullizimit. Pra mm në -hmm. nevojitët një punë shumë e madhe, një gjithdo institucionarë si madhe, individualisht, me tër komunitetin që pikë spari komuniteti i shkollave mu vedisu se kush janë trajtat e ndryshme të, të dhunë dhe të problemeve mm -hmm. dhe si ti parandalun të njëtat pasi që problemet e tila uh, mes mësim dhenzve në dhenzve dhe anasiltat to detyrimisht janë shumë individuale pra nuk mm -hmm. gudzojmë të i përgjësojmë pasi që kam burime të problemeve shumë mm -hmm. individuale andaj përgjësia këthejt të këshkolla pra nuk është nuk mund të akuzojmë këtë rast institucionin qeveritare, nuk mund të akuzojmë institucionet komunale ose institucionet e sigurisë mm -hmm. pse -hmm. dështoi diçka në një shkollë. Është përgjithësi institucionet arsimor identifikua ato të sjellje uh, uh, të të, të secilit brenda e shkollës, të cilat mund të Po pra, shkolla ka drejtuesit e saj që duhet të ka në si të merren konkretisht të cilët duhet të jenë du të kenë në kompetencë mm -hmm. të duhur, të kenë përkrahen nga psikologët dhe ata psikologët të mm -hmm. mos jenë vezyrtarë administrativë, se që kështë e keqja që psikologët në shkollat të nga mbyllët në zyre, po shumë pak mirët me, me komunitetin. Pra, psikologët du tjetë gjithë dhe ditë me mësim dhënës, gjithë dhe ditë me mësim dhënës për të identifikuar ata në zënës që kanë probleme, mm -hmm. gjithë ditë me uh, mësim dhënës dhe prender për të identifikuar atë përkrahen që du të nga se që Po. Ë në fakt komunikimi mungon edhe mes prindërve dhe mësuesit. Uh, si mund të prindi që të jetë më aktiv në shkollë dhe të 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 bashkëpunoj më më, më shumë me mësuesin. Prindi duhet të jetë, sepse kjo është e nevojshme apo jo? Shumë aktiv, po në një tën kohë dhe institucioni arsimor duhet të nxit prindin të jetë përfshirë më shumë në, në proces. Ta ftoj të vinë në mbledhjen e klasës? Jo vetëm në mbledhje, se fatkeqësia dy herë në vit që gjithherë uh, ky interaksioni pranë shkollës kufizuar në mbledhjet e shkollës, më nuk është kompartej asaj prandaj duhet jen të jenë të përfshirë në aktivitete të shkollës, duhet të jenë të përfshirë në një ose në formën tjetër në proces mësimor. Mirpo për gjitha këto nevojitet edhe një kreativitet brenda komunitetit. Po pra, na të shmo shkolla në të cilën kemi pas një këshill drejtues shkollës, këshill prindve shumë të aktivizuar të pastaj i kanë nxitë edhe prind të tjerë për përfshirje. Mirpo ajo çka është e rëndësishme është që prind të tekalojnë ato komunikimin e kufizuar vetëm në nota, pas ose mm. në sjellje. ë uh, të mos e kufizojnë pritshmëritë e tyre për e të arritur të fëmijës vetëm në një notë. Pra reagimi pa, i pra, fëmijës nuk aktualif, është problematik, notat e mira janë dhe kaq. Kjo është ai kufizimi që ne vend nuk dojmë ta shohim, ë uh, pasi që gjithçka pe pe kthen tek nota dhe kur mm. pritshmëritë e prindve janë vetëm tek një pasqe, atëherë edhe reagimi shumë i rahat, shumë i mësimdhënës vërtet që hajde pe japun gjatë pasë. Që. Mirë po shumë pak është orientimi në ato as që kanë vërtet në nevojitën, në dije, në shkallësi dhe aftësi të fëmijëve që shërbejnë për pra, të ardhmen. Pra prind duhet të kenë atë dijen më të rritur, që të mos kufizohen në nota, që të shkojnë për të saj, që të kufizohen çato shkallësi të prekshme shumë që, dhe aftësi që fëmia duhet të ketë për atë nivel të shkollimit dhe që është përgjësia më së më dhënësit një ofru. Dhe kur flasim për problemet në arsimim dhe kur këtu përfshiet fakti teknologi, gjithmonë është ajo qasja negative ndaj teknologjis. Uh, dhe normalisht aspektet negative nuk përjashtohen, po si të menagjohet kjo pjesë uh, për dorimi teknologjis në aspektin pozitiv dhe monitorimin e fëmijës në përdorimin e teknologjis e kështu më radhë. si mund të funksionoj kjo? në është dëshmu edhe nga vendet tjera dhe nga praktikat të mira, se nga praktikat të mira të vendeve tjera, se sa mirë mund të inkorporohet teknologjia në procesë mësimorën. Pra, kjo është ajo e rëndësëshme, teknologjia mund të jetë pjesë e përdiqme e një ore mësimore, nëse mm -hmm. ka vullnet dhe ka përkrahje institucionale për me garantua ta. Mirë po, një të nkohë një njëve nuk mund të me prit një përshirje teknologjisë në procesë mësimorën, nga mësimë si në të cilët Asnjërin nuk janë trainuar për përdorën e teknologjisë, nga teksë shkollore të cilat janë të shtypura dhe jo digjitale dhe nuk kanë kurfar aktivitetit dixhital në prompojtën e tyre. Nga një klasë mësimore e cilat nuk ka asnjë projektor ose një smartboard ose një televizion, pra kjo është ai kufizimi aktual që e kemi në sistem. Pra, ne kemi dokumente strategjike patjetër që promovojnë digitalizimin. Mirë po ende kjo s'ka shku në klasë. Pra, mm. për te i zyrave të drejtorit, në shkolla tona, qasje në internet, ku do tjetër në shkollë, është zero. Pra, na nevojitëm të shtrimi internetin në shkolla tona, të garantojmë qasje në internet në pajisje teknologjike, qofë për fmi, qofë për mësim dhe në zveçanërësht, kjo më rëndësishme, në mënyrë që pastaj, kur të tjilë tjenë të ekspozuar në qasje, të kënë qasjen, atëherë e kanë shumë më të lehtë edhe eksplorimin në mundësi të ndryshme. Atëherë është përsi institucionit me a garantu ato platformat të mirë që uh, ofrojnë mundësi të ndryshme të mësim dhe digitale, mm -hmm. po e të një të nko edhe, dhe e garantojnë që atë në bikëshyrien. Dhe të dojë, po? Avokusi madhë mm -hmm. i të mësurit digital, pasi që me nëjë që të mësurit digital e rritë shumë edhe logarithënjën për gjësin. A i mësuesë i cili e din që uratim si morë vjen fjala publikohet në faqen e shkollës, në platformën e shkollës, ai nuk besoj që do të shkojë pa përgatitur në shkollë. Pasi që e din që ato materiale si morë, ai orë si morë e rekorduar ose në çfarë do forme, ajo është e çashme për komunitetin e shkollës, pra rritet përgjegjësia e mësimdhënësve për performancë më të mirë, po në kohë dhe rritet çasja e të gjithëve brenda komunitetit të shkollës në proces muslimor. Po. Dhe për fund do doja edhe disa informacione shtese çka mund të bëj prindi tjetër në shkollë pos ta dërgoj fëmin deri tek obori i shkollës. Prindëri duhet të jenë si mund të inkorporohen të përfshihet në shkollë brenda komunitetit të shkollës. Unë inkurajoj shumë prindë që të përfshihen në këshilla drejtues të shkollës, në këshillat e prindve, jo si përfaqësues vetë si administrativisht po të kenë të ditur pikë pari përgjësine madhe që e kanë brenda shkollës, këshili drejtuus i shkollës, në të cilën drejtojnë prendrit, është organi më i lartë drejtuus në një shkollë. Pra këta për eksparit duhet të kënë të ditur gjdo, mm -hmm. uh, prendrë, me atë autoritetin dhe fëqin që e kanë brenda institucionit, uh, institucionit arsimor. Kjo është e para, pa të përshien në hierarki të shkollës, e dyta të përshien aktivisht në të kuptuarit se kush janë ato uh, uh kërkesa për të arritura të fëmive të tyre, e që nuk janë në nota. Pra të shkojmë përtej notës, të kenë një përshirje më aktive në procesë mësimor, të mos kufizohen vetëm në nota, të përshiren se kush janë të pysin, se kush janë plan programet mësimore për këtë javë, kush janë aktivitetet mësimore për këtë javë, që farë mjetët didaktike, mjetët konkretizu se dhe të përdorën nga mësim A do të kënë do një studimore këtë javë, që nëse nuk do të kjetë, mund të ndihmojnë prendrit të nëzisim për vizitat të tila, a, a ka nevoj për a, ndo një a, komunikim tjetër që shkom për tej notës, a, që fara aktivitete mund të bëjmë që për të rritë socializimin e fmive, mm -hmm. për të eliminu problemet të ndryshme që mund të shfaqen në trajtet e ndryshme. Pra, ata prind të vullneqë. Nështë ka punë ka prindin nëse da. Ka punë, mirë po, duhet të jenë prind të ditur që shkollimi i fëmijëve tyre nuk është i kufizuar, vetëm në shkollë, po është një mision i përbashkët i shkollës dhe i prindrit për me garantu që atë mirë qenën e fëmisë. Shkolla e ka është titulare nga ona akademike, dërka së prindri është aty që ta ofroj dhe të ndihet të ketë një prënsi në shkollë. Pra, ka këto aktivitete duhet të, ndih, të ja ofrojnë prindrit atë sensin që është në prënsi të, të asoj shkollë. Falim shumë që ishë të të dhe audiencen tonë edhe jure. Në ta shumë i ishte të rësaj sa këtë besedës sot, të që hajë, që hajë dhe së sotme, kemi folur për arsimimin këtu me Renor që hajën nga Instituti e Eduard. Falemderit shumë që në doqit mirë betëshim. Mm.